Dhe s'ka mundësi as kush me ndërhy në familjen tonë për shkak të familjet. Prandaj, vllai i madh jone e ka nënshkruaj letër dhe ja ka dërgu atij personi që e mbështet politikisht në shkrimet e tij, dhe ai s'ka po tudhës me përgjigj atij. Dhe po kërkon vot për meje. Çfarë kuptimi ka kjo? Asnjë kuptim, ai ka poshtnu vllahun tim. Sepse ai për çdo ditë e nalçon, në rregull kishte më qenë më pranu mu. Sepse unë jam kundërshtar politik i tij. Po ai s'o kundërshtar politik i tij, dhe ai se ka pranuar as ato. Po nështë ai se ka ditë që... Ja, ka ditë, saktë ka ditë. Sepse unë ja kom qu letrat të njëjtat, ja kom qu Glaukën Juftës. Po mirë, po vajza... Me datën 12 që po kthejmë atje, letrat të njëjta që ja ka qu vllai, ja kom dërgu atina personit që ka orton, ati sekserit mujna me thot që ka orton. Kom të thuj atyne, qëre, të lutëm, Peter Hik këtë shkrim, dhe pa kërku falje, publike, s'ki qa flet me mu. A ka pas në i reagim? A i ka thonë po, ata e kanë pranu këto, për me bon, si pas ati. Dhe pas kësaj, me datën 13, më thret Glaukën Juftës, faktikisht me datën 14. 14 prill. 14 prill. Dhe nuk është për zhbllokimin e kuvendit, këto se s'ka pas lidhje me kuvendin. Po dhe se një ditë para konstituimit. Po, se kem ditë hale, kush ka me kon, as i propozum, as a ka me kon i blokun. Sepse nëse kem ditë që opozita nuk do të votoj propozimin e LVV-s. Kërkush të ka ditë? Faktikisht ata e pas ka ditë. LVV-ja ka ditë. Ju si LDK e keni ditë që s'keni me votu? Na që se votoj me kanë ditë, po se kanë ditë që se voton AK-ja, që se voton... Qështë kom ditë, e kanë ditë këta që se voton lista serbe, për zonë. Ka mujtë kërkush me ditë të, sepse... Ka qenë biseda me Glaukën Juftën? Këta e kanë ditë që si kanë votat, që i kanë 57, plus 3-60, plus kërkonin një, më bo 61. Dhe me thonë, kjo ishte ajo që kërkonin, dhe me thonë, zhbllokimin, ata për para se me ditë që e kanë të blokuar. Po. Dhe unë ja kom bot Kjarta, edhe Glaukut, edhe ati tjetrit, edhe gjithve, edhe në fëmijët e publike, kom thonë, pa më kërku falje publike, pa e jek shkrimin, pa u përgjith letrën që ka shkru Basilil, nuk mujna me folë për këtë punë. Glaukut i ke thonë? Po, ja kom shkru... Qatë ka thonë Glaukut? Po, nuk këna hi për tjera, veç për qëtim. Po për qëtim? Veç për qëtim ka thonë, po, do të bisedojmë. Okej. Do të bisedojmë dhe ja kom qute, ja kom spjegu, këna folë 3-14 minuta. Ja kom spjegu që une nuk jemi majtë, nuk im shtes politikat e juve, ju jeni majtist, jeni komunist. Po, ata që e keni pas kunder, kur ju ka pas, aty ju ka pas gjunë shpinë PDK-ja me gjukata, dhe e kanë pas qunë në gjukat edhe Glaukun, e kanë pas qunë në gjukat edhe Ramabajen. Edhe të tjertë, unë një më konë me ta, sepse u mëneshin me alon komunikatën 59, ose komunikatat e shtabit, aty në syrit poplo. Zoti Geci, po nëse kërkesa që i keni pas dhe Glaukën Juftës për t'ja përcjellë Zotit Kurti, i kish realizu të themi që ato kërkesa, Marigona Geci kish pas vot për ta? Ja, ka pas më arnod. Kena pas më arnod, se tani, okej. E kena një utmo dhe jena, e kena 7 karrika. E ullëm aty në krya Gjaku, ishë ullë qëshinarë tonë aty në Gjatë Daci, Ramush Haradini, Hashim Thoqin se këna pas leon, jo tjetër e në kanë pashku, po ishë orë dhe tash Albin Kurti, aty krya Gjaku, ishë ullë Basilil në onë tjetër që aty. Do të një e keni parashiku se që shme ullë? Apo se e kemë 7 karrika, ja. E kemë parashiku me se kur vinë musafirët që aty ullëm. Mirë. Edhe bisedojmë tani. Tani, qa kishë ndodhë? Se po du me ditë qka nësi të kishim plëcu që to kërkesa? Edhe na me vota aty. Po. Edhe na me vota e kemë 7 jemë. 4 me 3, vëtohet mundëm me adhonë. Po vëtohet 4 kunder s'ka vot. Do me thonë edhe aty ishte një farë votime. Një farë kumendi vogël që kemë vla jonë Basilil atë kullën tonë i ka maru 7 karrika. Ju personalisht farë vote kështë jepë? E tash, une nuk vetë në shumë. Unë mëj më vetë këtu për shkak politikës që më ka emnua, dhe ka një vendim, për shkak edhe mëj me folë, për media pa aty nëd, jenë matë më dhej ata. Familja ka një hierarki. E kështë jep një farë vote edhe atë? Po, hierarkia o. Ku shumë aj modhi fletë. Të na nëtë vlazin mëdhejnë, nuk vlazin ata mazdere. Se është një koalicion me lëvizjen vetëvendosje më i pranushëm se me Partinë Demokratike të Kosovës. është kjo pjesa familjare që i keni? Jo, qindra herë, po pra. Vetëm pjesa familjare? Na them kështu. Shka nëse LDK shkan me PDK-n? Une personalisht, kom thonë,
po e thëmë dhe të ta mbroj dhe dhe ta them. LVV është e keqja me vogël për ne. Për ju për qysh po mendon, për ju si familje? Për ne si familje dhe për Kosovë. Okej, se na du të me folë për Kosovën, për shembull. Kiti me zjedh dytë këshia. E kimi zjedh njënën e kitë madhe, njënën edhe LDK po mendon veç për partinë e vetë, për shembull, po mendon për Kosovën. Nëse dytë këshia me zjedh, një matë madhe, një matë vogël, cilën e zjedh? Matë vogël, normal. Qëtojnë të zjedha. Ato të modhen kur? Qëto të vogëlën gjithë. Mirë, a bën mos me zgjedh as njënën të keqe, po me buni... Ekziston e mundësi mes me zgjedh. Qysh duhet tash, do me thonë, këtë punën e të keqes më të vogël, ja kemi lo kryesisë. Po kryesia ka njerë, po ka probleme me Kryesia lidhë në Mogadike e ka këshillën përgjithshëm. Po. Kryesia lidhë më dhe e ka një kryesit ngusht për 5. Mande e ka kryesin e gjonë për 30 asajën aty. Mande e ka këshillën dhe ka një kuvend. Mirë, po u kriju për shtypja, zoti Geci, që Lidhja Demokratike e Kosovës është u mendu veç për partinë dhe jo për Kosovën. Ata shpëduf ka me menu për LVV-n? Jo, për Kosovën, po flasë për Kosovën. Me menu për Kosovën, me menu për LVV-n, që mi që votus të LVV-ja. Po pse ju friksoni votuesve, ju duni mirujt vetë votues? Prandaj po thojmë, shpëduf ka... Apo ato tjatë partisë po me ne kam për... Apo po në LVV-ja për... Po ju e keni ftesën? Na kem ftesën sepse ata po dojnë, qëre, ata na kanë thonë, ju jeni të njëjtë, bile ata gjatë fushotës ju në morë ma shumë të me LDK. Dhe me thonë, LDK-je, PDK-je, apo të këta në konat, ajo nuk o Lidhja Demokratike, o Lodhja Demokratike, hajvona, kretin morë, pjesa dërmuse e fushotës të LVV su konë me LDK. Sepse votus tonë, pe votojnë ata. E po tash ku a faj ju? Dhe tash, si Lidhje Demokratike. Të kuptën aja, pra ndaj po thët tani kur të kryjë... Qysh po ju ikin juve votus? Po qërë, për që kjo problemi. Se po ju ikin votus? A di pse o problemi? Na po mënohë me mbrujt votus tonë. Qysh me i po dhejmë na s'po dojnë a hesh me që e na të ljatë, e s'po mujna dhe e na LDK, atë përrina që të në pozity. Po bojmë, hesh me ty. Ti shko vetën. Po kuptën, sepse të në kohën, aj, të në ataku, e na, okej, a jena që të në të lëtë, po përrim të lëtë, që të. Mësë në ngëzë që shkoni me ata që janë të fortë. E kini Partinë Demokratike, jeni si motra, atje Partia Demokratike Kosovës, këtu e kod Demokratike, atje u me Partinë Socialiste. Veç këshërë paradoksit. Edhe ata janë, pëthuj se, këgja polarizim kanë kriju polarizim. Pse po ju thumë motra? A morë me shambull, pse? Po, pse? Me cilën Partia Demokratike e Kosovës në Shqipëni ka koalicion ose e mbështet? Pësën? Partinë Socialiste. A janë këtu Parti Demokratike? Po. Atje? Socialiste. Socialiste. A janë të majtë ata atje? Janë. Në Shqipëri? Janë. E këta këtu? Djathë. Djathë. Qështë ka mundësi? Atje me mbështet të majtët? Për që kodarë? Se janë këtu të majtë, atje të majtë. Edhe këta LVV-ja këtu të bajt atje. E vetë që tu po bazohesh? Po për realiteti o kë. E vërteta o kjo. Babën, nonën e kanë OMLK, 2 partë. Edhe LVV, edhe PDK. Organizat Marxist Leninist, që tje kanë rojen. Për që tje i ndollë 2 partë.